Rudizmo. E bukur kjo kënga. Po pse tre banane mi idiote? Ska gjë si një hajt. Një hajt. O e Rudizmo, më pëlqen. Kush re? Dashnor Diko, është Nori. O Noris. Është Nori. Shiko. E ne grekët po kemi muzikën më të mirë në botë. Po, Mitropano, Ala, edhe ju shqiptarët keni marrë diska nga ne. Edhe Dashnoris, o Gomenos Dikos. Dashnoris. Gomenos. Gomenos Dikos. Gomenos Dikos. Gomenos Dikos. Dikos, do me thënë greqisht. Dikos, po. Gomenos Dikos, inë e kalos, inë është i mirë. Ok, për te kësa. E mirë, ke tipim një frape. E di qa, kemi bërë nga një frape kështu të dukemi kështu si sigur jemi andej nga Seleniku, sepse Thesaloniki. Sepse sot është ditë ndërkombëtare kështu e frapes. Po, sot është dita ndërkombëtare e prafes, kam gjithë ditën që them prafe, frape, frape. Dhe është ideja kur ka ardhur për herë të parë, histori e thënë nga miqtë e mi në Sarandë, për herë të parë kishte shkuar frapeja në Sarandë. Kishte shkuar frapeja. Dinardi atje dhe mund ta kesh dëgjuar. Dhe shkojnë zbresin nga Piluri. Në Sarandë, nga Piluri. Në fla para, e hërë, e hërë, qështë ajoj, yes. Frapej, tha kamar, qështë ajoj, frapej, është këshu, tha, është kardë nga Greqia ere, në bëjnë, bëjnë frapejnë e parë, fatë pinë parën, në bëjnë dhe në një thot tjetëri se e kanë me sedër atje, edhe kushti api njëri tjetëri, edhe katër tjera, tha, fapë edhe katër tjera, edhe me rafë kalojnë katër frape, tensioni 24, Me ti ke kështë! Filoni të skapje dhëtë ato. Ma be një fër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 
nuk kurë e e kështë e unë dini originale. E të lurjot, kafeina në trup shumë nivele, që të them që kështë e shkuar aqë shumë tension nga frapeja, sa që ikën nga baci Porsche Sarand, ikën derin pilur lanë dhe makinën, me vrap. Mi që më kujtove... Që asmandi një shtudës nuk dridhe të të shtudën. Se frapeja nuk hajt pa një biskot, edhe më kujtu një këshu fuqishme, një originale. Ishte plaku në shtratin e vdekjes, 2000 vjeç. E ke parasysh me ato këtu ke una, pip, pip, në shpi, në vdiste. Edhe... Era, po bote gruja, këshu, biskota me çokoladë. Edhe... Si e kam grunë, menoj me vete, ke parasysh edhe të vdek do me thonë, tha, menoj për mu, tha, bërë i ëmbëlsirën timet preferuar. Edhe i shkrejt i heq nja dy spina, këshu qota, vash a vash. Futet ke guzhina, bashkë me atë gjonë që të req, hap atë, nëzirë biskotat me qokolatë shu, edhe tu i prek shu, shpull ke dore. Idiot, tha, mos i luja to, tha, se janë nese për varrimin. A, tani hapi sfidë me Barceletave tani. Do them një unë tani me Gagaqë. Shkon njëri të doktori dhe i thot... O, doktori thot ka një problem të madhi, thot... Nuk shprehem do të ziqarti, thot. Jo, ajo është mëse e dukshme, i thot doktori, por qëfar të bëjmë për këtë, i thot. Dua të më vizitosh, i thot... Një problem që nuk e zhjith, thot. Po qëfar problemi pra ke, thot, jam keq me gruan time se nuk e përqim. Por mund që unë plas. E nejse, i thot doktori, po të vizitoj më buri dhe o, dhe të shofim qa nga vjen, si vjen. E shvesh nga mesi e lartë, këshu e shëf, pas ke qik poshtë diafragme, i thot doktori, pra ndaj në basveke. E shvesh nga mesi e poshtë, tre këmbaj. Doktori, po i dhëtë, ku shkon mërë për i dhëtë, i dhëtë? Normalisht i dhëtë, zbres diafragma, gjithë kjo pesh, i dhëtë. Do të operojmë, i dhëtë doktori, do të aheshim, më vjen keq, i dhëtë, dhe do të vendosim t'i shka normale. Bo mirë, i dhëtë. Më falë, kur fliste, u tunë të gjo?
e kam nga frapeja unë të. Frapeja. Kamir, jam nga gatsh nga piluri. Me frapen këtë trup. Jo, kërë, po të këtë këshu, ton të i gjo, këtë këtë? Jo, edhe më në fund të e operon dhe gjithë shka normale, fillon a i flet, falemderit, doktor, jam shumë okej tani, në këtë momente jam shumë i kënaqur me atë që më ke bë. Shko në shtëpi, vazhdo një edhe normalisht, pas një muaj i rikthehet, a i thot, doktor, kam një problemi, thot, prap. Problem, prap? Çfarë problemi kemi, i thot doktori tani. Shiko, për të folur i thot jam më se okej, bles më kanë kërkuar dhe për radio jam flak farsh, flas shumë shpejt, bla bla bla. Po çfarë problemi ke, i thot. Po tani i thot nuk janë më gjërat siç kanë qenë, i thot se nusja sikur më shef çik shtrem, thot sikur s'është më siç ka qenë situata, edhe dua të më rioperosh, i thot, që të më kthehet paqja dhe lumturia në familje, i thot. Po. Shef doktori i thot nuk bet, fjallë të, nuk bet. Dhe kështu starton kjo emision. Sore, ti apës fidën, kështu që duhet një tjetër, po vetëm pas Chris Brown, Usher, Rick Ross, New Flame. Babi. Babi me qunin përdore. Vazhdo me sfidën. 8 vjetë qunin. Vazhdo me sfidën. Me babë përdore, futën në farmaci, edhe farmacia ishte gogja madhe dhe kishe sektor. E duke kalu, o babo, o babo, qa është kjo? E ishte të sektori i moslënjes shtatzan, të sektori qumçakizave, shkrepseve, si shtua në gjuën popullore, prezervative, kondomë. Mendoj, tha, t'ja them, mos t'ja them, t'ja them, mos t'ja them, po ja them, tha, keqen babi janë prezervativa. Po mirë o ba, po babi, po pse janë tre këto, se pa tre këshu. Gjot keqen babi, këto janë për gjimnazistët, që kur ikin eskursion, një për të premte, një për të shtunë, një për të djelë. Po mirë o ba, o babi, përsa shumë ato, pse janë gjasht ato. Kishe mbabi. Ato janë për këto që studentët e universitetit, që kur ikin 3 ditë, një në mëngjes, një në darkë. Po në të zire të shkërës. Një në darkë, ikën 6 për 3 ditë. Zire mo. Babi. Po të prapaj babi. Fato pëse janë 12, o babi. Kishe mbabi. Ato janë për ne të martuarit, një në janar, një në shkurt, një në marrë. Oke. Mire, bukur. Ani nuk për e vazhdoj më sfidën, nuk për e vazhdoj më sfidën. Shketi, nuk kemi kota të vazhdoj më sfidën se futën rjetës tona sociale, atje në mes të sfidës. Ku ne gjendemi... Atje për shofë, po spekuptoj pëse s'po kalojnë në rjetët tona. Ku janë rjetët tona? Tu e të kalojnë rjetët tona. Duam rjetët tona. Dhe për para rrjeteve tona sociale, më njoftojnë që do kaloj foto, fotografia e Bleros. Jo, Blero ishte bërë mirë me qera fjalla, më morin telefon. Kush? Thoj ishte mirë, thoj ishte mirë, akoma si kështë dalë narkoza. Oke, Jako përshofim një gocë me të kuqet veshur, është si një tifozë, kuqet zinë këto momente, ndërkoj që aji quni për i regulon motor në makines, ndërkoj që ne ju pjuesi marrë shkask nga kjo gjësë, cilat janë ato tipare, cilat do donit, ose cilisht taj tipari rëndësishëm. Tipari kresor që do donit e partneri juaj. Pa tjere. Jemi shgoqat interesuar, biles, ne kemi bërë një studim më rutizmo, gjithi ca gjera interesante, që qëfar kërkojnë, qëtat gjerat më kresore që kërkojnë njerëzit në përbot, për qëfar kërkojnë partneri ose partnerja. Ju lini komentet, ne këto du t'i ledhëm pak mëmon. Që femra do tre kafshë të mashkulli saj. Po. Ose në jetë në saj. Do një elefant garderob, një tigrë në shtrat dhe një gomart paguaj gjitha faturat. Këtë drejt. Ha? Këtë drejt. Êshtë në falë këshu, po nuk nga vjen mirë për këte. Pse, vla? Po s'vjen mirë për këte. Pse më ti? Po pse? Qiko, të thot një femër gomar... Bukur do t'ishte... Thot një femër gomar duke t'papa roba nuk është edhe në gjë e keqë, është kompliment. Qiko, jo, e bukura do ishte pikërish këshu, pra. Një tigër në garderob, një gomar në shtrat... Dhe një elefant. Ti paguaj faturat. Jo mërbur, jo. Dhe një chihuahua që paguaj faturat. Ikim dhe këngë radhës, në lini pak të manin vetën, të mendoj që do të themi pasajt. Të regohu një njerës fundja, si. O, ju lutëm. Fundja njerës. Ju lutëm.
ty e ke parë sa prezantues kështu. Kur kanë dëftum zakonisht. Edhe bëjmë pyetjen kështu, si ai tipi. Sa shohin kështu që po kap kamera, domethënë në të ftuarit. Okej. Ta pra si po thoshim që do të thothnim ti sa vlera, pa to to ko po vloko. Më thpia thumore, them kujt. Qa pas ke qenë fithes që më shtjela? Plaka i ka këtu tash. Shiko, doja dhe të luaja, edhe të pia në të gjithën kohë. Ishe me makinë. A mëse s'kishin dalë me wireless atere. Qke? Vazhdon tjetë... Vërës vesh për mini fund plaka. Nuk vrapon dhotë se i dhemi njunjën. E nise, nise. I kishtë rëmë të mamë se i rash gjuri, tha. Pistolet për pëse i tha doktori. Do e të vrisi e vetën i tha të gjuri. Po kisha të gjuar që është poshtë gjokësit të zemra, Vazhdojmë tjetë dita ndërkombëtare frapes, ne vazhdojmë të jemi këtu në treja të medit dhe do vazhdojmë të flasim për atë temën tonë, për atë temën që kishë... Ta dija plako që e pas ke frapel që me efekt ansore, do me thëmë. Do pia për ditë. Sha dhe në më shpesh, përmë. Fillojmë me karakteristikën e parë, më falë që femrat duan të partnerit tyre. Ato duan honesty, ato duan sinceritet, ato duan që ti thush, ku je vura 200.000 lekë loto. A, duke. Ato duan mirë kuptim. Duan gjithmonë mirë kuptim është vazhdimi i studimit. Që ti, a të më thënë, ti si mashkull të mirë kuptosh çdo lloj budalliku të mund që ma për kërkese që mund të kenë për diçka, do me të shpenzime të pat. Ti nuk mund të avesh një 100.000 lekë loto për qef. Ndërsa ajo, po, mund të hargjoj 2 milion lekë me një dalme. Po, po. Biles, shiko, përfundimit gjitha këtyre tipareve mund të zgjidhet thjesht me një kartë gold, që është një kartë pa limit blerje, dhe nuk duhet kesh asnjë nga këto, ose dihet pasaj që është tipari tjetër pa flok, xhiro, zëmër, sirena gjëra. Megjithatë, vazhdon studimin dhe thotë, zakonisht duan, shiko, duan forcë, duan takat, duan fuqi. Si me duhet duan takate, kërës ishë si ku do provohesh futbolist e lushnjë. Takat. Se e diku ishte bukura, qënë me njës vjen Adelina Gjyshja, vjen nga borshi. Edhe qënë e mund tani qënë i ri, në mosh, edhe kap cornflakes atun. Ha, të cornflakes i këthejmë në drek, salat, rukola, si pjeshk. Edhe me shef Gjyshja dani, për më shifë të gjithë procesin e ditës, edhe më përshë që qa hani ju më, qa është këtë? Edhe në dark një kos me ca fruta, leqëm. Më raftë. Më thë mua për keshën Gjyshja. Këta ka ti, më thë mua për. Se unë Gjyshit të ndje pja lomë ka dhe mishit nga kaj, tha edhe prap, edhe me rase. Që do ta katë, do pur. E me dhe nuk është se do edhe so letë. Nuk është se do bësh luft, a kuptos, seks do pësh. E si mund të themi fjallën, shiko se studimi është anglit. Compassion. Compassion. Mirë kuptim, empati. To show her you're capable of loving. What? To show her you're capable of loving. To have a British accent. To have a... Have you read Harry Potter? Harry Potter? Harry Potter. No. No, you have to read it, Harry Potter. Because I don't want to do that. Shiko tani, femrat duan siguri, Mateo. Dhe siguria është... Vetëm të shigall, unë i ka i gubë e mështje. Po, jo reklamo. Për të siguri, more, duan kasko. Duan kasko, po. Femra, do siguri. Dhe duan... Shiko, se dhe kjo është... Blind loyalty. Duan besnikëri të verber. Besnikëri qore. Dhe me thëmë, ti është i kalë karote. Ti është këtu. A ka me shkuj me vërtet që mund t'jene t'jene? Po. Gjorë, me sa kam kuptu nga eksperienca ime 18 vjeçare, në qofë se je aktor i mirë mund t'i bësh gjitha këto.
Mund të shtiresh sikur je kalkar. Po, mund shtiresh sikur e do shumë, mund shtiresh sikur ti nuk pi alkol, mund shtiresh sikur ti nuk harxho as lekë lotot. Mund shtiresh sikur ti shtiresh, se shtirja është një gjë. Shtirja ti mund ta bësh një moment, pastaj ti del prapë vetë, do të them. Po. A ka njerëz me të vërtetë që mund t'i kenë këto tipare? Jo, jo. Apo duhet të thënë, m'fal, domethënë, shiko, ne lexuam 7 kushte që kishin femrat dhe këto 7 ishte e para besnikëria, e dyta ishte besnikëria e verbër, e kanë gjithë problemet e besnikëria amorbur. Shikoj, diku është problemi? Jo, dhe meshkujt e kanë dhe besnikëria normalisht. Jo, më dakord. Jo, shko tani, shko. Ai mashkull që ka të gjitha këto tipare, që në pamjet parë duket i pasër intelektual, i krehur mirë, nuk mban erë sqetullat, nuk luan futbol, nuk shef asgjë, nuk është metroseksual. Nuk është metroseksual. Ja pra këto lloj femra është na detyra. Ai. Shikoj çfarë. Mirë, mos të lahemi. Ai nuk është metroseksual, por ka shumë mundësi që ose ti jetë vrasës serial, ose ti jetë gay domethënë. Është gay. Luka, iki me Dafina Seqiri tani se Seqiri thash, Zeqiri me Z, si Zorro. Show me your soul, I gotta know, best that you're beautiful inside. O berat që pate fat, pate gogja kombinat. Gogja kombinat, po të gjoti Beruti. He! Jo. Jam veshur me një shile, sepse i bashkohem Sazan Gurit. Unë jam veshur me Boqell. Ska gjë, ti i bashkohesh mbretit. I bashkohem Sazan Gurit, po këtë nisëm kësaj radhe, sepse ka drejtër do. A i tha që Berati, Berati or ti? Po, ma bëj si Sazan Guri. Nuk e bëj dot Sazan. Ma e fare s'ka letën këshu edhe... Nuk mund t'a bëj dot. Do të më bësh si Sazan Guri, tani. Më thuaj, qa problemi ka Berat? Gjotri e zotri. Berati... Po. Është në totu. Po. Në Berat ka kancer, o zotri. Në Berat vdesin qenë të rrugve, vret qeni, vret një riun. Shan qeni nga plaka mërzitët qeni, arti. Gjdo që shan qeni nga plaka, arti. E mbush gotën plot. Bën ndërtime atje në Berat, ku të bësh ndërtime në Berat, shan qeni nga plaka. Mërzit e qeni. Bet qeni el. Jetë qeni o burqa bërë. Jetë qeni. E, mirë, shikop. Ok, ishte vërtet kjo që përpun për Sazan Gurin, për që kështu në interpretimin e Mateos. Ka ndodhur pra në Berat që dali zote i Sazan, i cili ne duam fort. Nuk shef me kem në përkën e për Tiranën. Nuk ka kem në përkën. Nuk ka, nuk shef me... Kishe qef atëre. Haje grosh 3 ditë koncert, recitale. Tani nuk ka me groshere. Nuk ka groshere. Oke, më falë, zoti Sazan. Del produkti grosh me gjithë zërje, gjithë zërje. Ora më mësë për ti, zoti Sazan. Më falë, re. Qfar të bëjmë tani, a Berati ka ushime shumë të këqija, këshu ka dalë rezultati juaj, studimi juaj, që ka shumë produkte të këqija, cilat e së murin popullin e Berati. Tani më thuaj, qfar duhet bërë për këtë gjë, zoti Sazan? Të prishim gjithë ndërtimet pa le, rrath parë. Për të shri dhe ka kjo. Ska gjë, nuk ka gjë. Ta nisim diku. Ure, është bërë lumi o sumë të eqesh onëre. është bërë vetëm lumi sumë. Okej, po në lidhje me Beratin që keni bërë studime, do me thëmë. Po që studim të bërështë në Beratin? Ure, vjen Berati era balqere. Studim të bësh në Beratër. O, me gëtë, tani, ju si dollët për fundim, a vash me frapen, zoti, se ju jeni nga natyra që këshu qik energjik. Tani... Ere, jam ekspresivu, me. Kuptoj. Po më thoni pak, që si dollët konkluzionin që Berati që ka aqin dodur sa që populli Beratit për vdese, ne nuk dim do njëra stil, realisht. Ure, zotri, po. Në Berat, ure, me spagetit bardë pasaj së sheshilere. Do t'ja natyre. Ure, nuk shefe, më djekin sytë sa futem në Beratër. Qabë? Ure, më djekin sytë. Po të kalaja, ishi të kalaja? Isha të kalaja. Ishte pasër. Joë! Ure, me gurë në përkembër. Isha me francezë. Po që, po më të smorën veshë. Këtë smorën veshë, unë që kërkoj francezë. Ka fshat Berat në Francërë. Ka fshat Berat? Ka fshat Berat në Francërë. Mose ka Berat? Joë, Berat, Berat. Si që, Berat? Ure, kozmato, kozmatje. Po mirë, si e flasin frëngjishtën atë atë... Ku di gja unë si e flasin? Ja, oke. Ku di gja unë thesh tem që është Berati jo nështë ndotë. Mos e flasin frëngjishtën këshur, zoti Sazan? Këmë të apele? Ko, nuk e flasin ashtu, he? Rath parje, më vjen keq dhe duhet bashkojme. Po? Të gjithë, sepse produktet e ndotës e Beratit... Po? Duken,
Po. Çeke si kanon flokët që 20 vjetë, tha. Çeke Beati. Duaj të ndodhur. Ka nevojë qyteti Berati, ka lezet Elbasanit. Hë. Ka lezet Elbasanit. Ka lezet shef shef në perga me tre këmbë. Okej. Ka lezet me tre syer. Edhe arbitra, edhe arbitra te Elbasan Arena tien nga Elbasani, kanë tre syer. Ai shef kur nisë topi shef ofsajdin erë. Pa lëviz kokën fare. Ka lezet bari Elbasan Arenës. Është bar që pihet, hahet, luhet. Nuk ka mundësi ky njeri. Zotrim. Është marrim çik fry me muzik. Do ta lëse me frapen e paska drog. Domethën, do shkojmë ta fikim. Shkë nga ive kjo. Ha çoni kërcemer. Ço kërcemer. Këtë të duhe? Që do të bërë hështë? Qa ka komende? Pa funë. Shumë, e? Ore. Të fillojmë? Po, ja plasim. Atëre, për ta kuptuar gjithë, jemi në rrjetet tona sociale, atje në Med Albania, ju komentoni, sigurisht që komende tua ne i lexojmë. Mund ta kalojmë njëherë foton, lutem regjia, nëse është e mund. A janë, okej, shkojmë atje Med Albania, po rrjetet sociale. Është ta i liqia që po i rëgullu. Tani, ja, ku është e foto, kaloj. Kjo është tema pra se cilat janë ato t'i paret të kë partneri juaj ideal. Ideal. Dhe lezojmë disa në komendet që ju keni dhënë. Partneri ideal për Ana Prengën do t'kishte vetë mirë komunikim. Qfar? Ti ishte mirë me gojen. Mirë komunikim pra. Ah, oke. Domenico Bejdo, të jetë femër. Domenico të thot vetëm t'ketë dhëmë në gojë, flokë të gjata. Qa në mërgoj, pse vendos kriterë ka i të latët? Më falj. Êshtë vetëm t'i shkosh paska puls. Paska puls. Puls në hajtën ka dytë. Armë unë të bëj me rock. Armë unë të bëj me rock, thot liria. Po se e mërë e se kuj. Liria, thot. Qa është liria? Liria. Po pse më ku e ke partnerin të 313 ati? Që ka ke burgu grave kjo. Oneda Koqi, i kulturuar. Zemër ma kalo pa krypën. Iris Ebeli, respektin për gjithë femrat e tjera. Do me thënë ti e do partnerin tënë, ti respektoj gjithë gratë e bërë. Po, ti respektoj mjes drekë darkë. Thjesht unë, i edukuar. Ti jetë i edukuar. Sidi Sidi, e thjesht fare, të mos veshi streqe. Të ditë mjeli lopën. Haha, jeni njisha, quna. Isha? Jemi njisha. Aleminderit unë. Aleminderit. Këtë gjauzje. Irisa Hoxha. Ti ke filluar bëndë me në lokë shpesh. Po, po. Irisa Hoxha, thot, edukata dhe trupi. Po, trapi dhe shëndet, trupi dhe shëndet. Po, po. Orë, ti mos ke punuar gjithë e libra të abetare dhe gjire ti? Edukata dhe trupi. Këto emre ke pa e mame. Po, kemi babin, babi pi drog. Kemi mamin, mami ish me dashnorin. Qëfar për në tefta? Me dashnorin, tefta është komëshia. Oke, shef nga syri. Enja Guza Babaliu, thot sinceriteti. Qa ishte ma? E, është emri. Eni Guza Babaliu. Po, sinceriteti. Francesc Mënaj, une kam dhe karakterin që ka, është që une adhuroj bujaria, sinceriteti saj, se ajo është ajo, që mua me je besim që ta dua. Në duket si tekst këngë. Pa, pa, pa. Madrilenia Vogël, do në shka sinceritet, do shkërka. Madrilenia Vogël duhet jetë si Qavi. Dori, dori, respekt. Flutra Kamberi, të mos ruaj këmbët, të mos heqë vetlat, të mos veshi pantalonat të kuqe dhe shapka me gisht, me pak fjalë të jetë burë, të ketë edukat me një femër. Shko, me gjitha këto dipare dhe para, burri e shumë... Jo, dakord, më se kuptova, mos veshi pantalonat kuqe, që problem ka? Mos e mere latë partizonit, ato veshin. Mori. Dan Lusha, e dashka seksi. Seksi për... Seksi. O, ta marsha. Vetëm seksi e da. Po, qa seksi? O, e seksi femër, mashku, vetëm seksi t'ketër ti. Vetëm t'jetë seksi. O, e vetëm t'ketë seksi e ti. E ti, dëndani që më kujtove... O, e vetëm t'ketë seksi e ti. Më kujtove një personet. Ta them. Jo, prit, t'i ledzoj këto? Koli Mrishaj, të jetë njashme me Fatman. Avash, avash. Ka radhë. A ta bëj unë? I që mjekërën t'lutëm. Njësi konshita. Iri, thot, unë duaj që partnerja ime të ketë thjeshtësin dhe ëmbëlsin. Granta Buçka, mi mbrëma o të qmendur. Rofsh për
për mendimin, unë dua që të ketë sinqeritetin dhe të më doj me më primaret. Ju shajta në fillim se mos ju marrë më mësysh. Nuk bështy se djeg paletën, se vetëm ju kam komplimentuar. Mos vrisni mendjen kush ju a ka inatin se jeni të mrekullueshëm se njerëzit din të vlerësojnë. Much love you guys, put fort. Edhe ne të putin fort. Ju shumë kritika, më thënë të vërtetën. Po nga lagja jote jo, shaka kanë shumë. Po kanë frikë na thonë kritika. Artiola Styles ti ke të gjithë të mirat. Isi Ferko, patjetër thjeshtësinë. Eralda thot ti et Bob. La. Rovi thot respekti. E, shiko, ti faleminderit që po na lexon, ha, lexoja një dy. Anisa Dervishi, kjo temë do shumë për të diskutuar, por disa nga karakteristikat që unë doja të ishe të mos pi duhan dhe alkol, të ketë një buzëqeshje të mrekullueshme, të më bëj të qeshi, të më doj mbi të gjitha, të jetë i dukuar dhe i respektueshëm. Kur të nderi rrobat, i nderi këtu, mos ti kapi këtu se hapen. Ti laj me 90 gradë të bardhat, ku të rekullon se qenë. Po, të lajt me bide dhe të fshihet. Po, të lajt dhe të fshihet tre herë. Asa rrova dhe të ketë i gjenë personale mbi të gjitha. Djeme ju përshëndes shumë. Ti dashke mashkull, moj gocë. Ti dashke kavje laboratorike. O, gocë. Mirë, faleminderit shumë për komentet, ishte një kënaqësi e madhe që ju bëni pjesë në emisionit tonë. Unë do doja të mos ketë në gene traftin, pra të ndryshoj nga meshkujt e tjerë, të jetë besnik ndaj meje. Iqe, që se spushon të plasë. Vazhdoni, vazhdoni, se ka shumë komente. Si shprem toha, do të them një barsaletën. Se është hapur sfida me Barceleta sot dhe nuk e kuptoj pse po më ka hap sfit njerë. Është një tip tani dhe shkon te doktori. E kam gjitha me doktora. Shkon te doktori dhe mi thot doktorit, doktor, nuk mundem të bëj seksi të ku. Po, nuk është problem fare, të doktori ka arritur shkenca në tila nivele që çdo lloj problemi kurohet i dashur. I thot, urdhëro këtë pilulën, mi thot, dhe hajde të më flasë. Merë pilulën, kjo e pi, pas një javë, kthehet pra doktori thot, unë e piva, i thot pilulën, po nuk bëra, nuk u bëj top seks më kur. Nuk e çuditshme, i thot ai, çunieri i ti, i thot, mos bësh dot me këtë pilulë. Megjithatë, i thot, shkenca ka avancuar ai shumë, i thot, sa që do t'jap një pilulë tjetër, i thot. I jep një pilulë tjetër, kjo është më e fortë merr, ai kthehet prap te doktori thot, ti do të seksi dot më. Nuk bëj dot seksi dot. Seriozisht ti çuni një zbëkë dot as me këtë thot. Urdhro është një kombinim dy pilulash i thot. Merri këto të dyja dhe me këto i thot do të gjej. Ai merr ato ai. Thënë te doktori thot nuk. Edhe si. Nuk bëj dot seks me këtë. Ore, po më çmendi thot ai, si ka mundsi nuk bën dot seksi me këtë i thot. Urdhroi thot do ta bëj me injeksion, do të shkoj direkt mu në palc, i thot të shtyllës kurrizore, mu në tru do të shkoj, do marrësh edhe kali në ngordë, shiko. E, merja i njekton atë, i thot, ha, i thot, nuk bëj të cikësi. Qmende doktori, i thot, do t'jap një kombinim, i thot, që rinjall të vdekurit, e jo më seks bëni, thot, i jep një pilule, i jep një tjetër, e viagra, i injekcion, e hidhe, i laqe, bëja, thot, i thot, tani, i thot, nuk të lën në dorë të fati, i thot, do të provoj. Thret, afër ditën, sekretarin e ti, thot, afërdit, i thot, në emër të shkencës, në emër të... Për betimin e Hipokritit që ke bërë? Në Hipokratit, që ke bërë, i thot, duhet të bëjmë, mi, thot, afërdit e shkretë, qatë bëjmë tani. Futën të ajo dhe me vogël, futën të ajo dhe me vogël, dë gjohet, hap derën, doktori që ndodh, del, afërdita me vrap, e grisur, e qarë, lakra, del dhe mbreti, me flamurit. E shef doktori, thot, po ti dalesh me mua, jot? Ti pse dalesh me mua? E po kur gjej bëj, thot aji. E gjej, o kedi, o shkri. E shkri në tonë në mërë. Abe s'fitën ti, po. Pa pap, vjen tjetra, direkt, shpejt e shpejt, me që ishe këshu me... Nëjse, të flasim pak... Jo me jo, s'do flasim fare për futbol, do them këte unë shpejt e shpejt. A mo ti, mo se nga të shori që... Ore, ishte një njeri që kishte ti the këshu me munges seksi, kë kishte aqë shumë. Ore, të merë fare, Allah. Ete, e merë në neja, e merë qunin e vogël, edhe i thot gjë, thot. Babi thot është i të merë shumë, thot. Shko ke farmacia poshtë dhe thuj tetës që babi ka probleme shumë aktive, më shumë se çduhet, thot. Kërkon, thot, gjithë nalë, babi e bupe, e bupe, e është i të meshëm, thot. Me një laqë, për, ja shpjegon qëni. Për tja qësur. Qëni se ma, me shko ke farmacia, o teta, babi ka probleme për seksin këshu edhe,
Një shpama të cime, nuk e tha, bap një t'i dhënë Viagra direkt. Shko atje, nge Viagra. Ke shpia shkretëtir, dhe më thënë, bababum, kishe bonomin, një shkreti, në gjithë palatin, me gjithë gratë e palatit, sa i qik ishe këshu, i qik Viagra, edhe tashi, ka lotë që unë i vokil, ke lagja këshu i mërzit. E shë farmaciste, hajt, hajt, dhe thotë, i bëri puna i laqi babit. O, jo, mi teta, jo, thotë, futja kotë, thotë, pse, thotë? Ore, hodhin tokë gjithë palatin, gjithë gratë e palatit, mami, dhe më thënë, është në koma, thotë. Që thunë, pse, ku është babi të ashi? Po, babi është e balkoni, thotë, i thotë matë, se afro, se s'bëj gjohë. Asa! Njau, s'dua! A, kalojmë shpetë e shpetë me 5 fakti që kemi për sportin, për futbolin. Themi, fakti parë është që krahasimi midis futbollistëve profesionistë me futbollistët amatorë është ky, pra që futbollistët profesionistë përdorin 10% më pak të trurit të tyre në momentin që luajnë futboll dhe kjo vjen si pasojë e autopilotit, pra e qendrimit, e trajnimit të lartë që kanë. Pra, në momentin që ti trajnohesh shumë si futbollist, merren disa komanda bazë, kontrolli i topit dhe ti nuk përqendron apo përdor totalisht. E kupton. Atëre, shkencëtarët e Universitetit të Katar, nga Lasetë e Walat, me ndihmën e Allahut, me sa duket, kanë supozuar që do të kenë re artificiale për stadiumet të cilat do të luajnë ndeshjet, pra. Ore, mora vetë që... E kupton, do me dhe që do të... Si e do një kohën sot, zotri? E dua pak mjegull me ca shira kështë sporadike. E shofun që futbolit do përfundoj si ke FIFA. Do zgjedhësh kohën, do zgjedhësh kohën, stadiumin, komentatorin. Këto të Katarit tash do të thonë janë duke punuar me shkencën fort, duke dhënë lekë që të bëjnë edhe kombëtarë në Katarit, se s'ka njerëz, janë duke bërë robota. Janë duke bërë robota. Po maskojnë kështu robotat si njerëz. Okej. Në vitin 1983, përsa i përket sportit gjithmonë, një 61 vjeçar fermer nga zona e Korçës, për zemë, që hajnë mall, një mall dhe në ditë, i thot doktorit i ke... I ke pirdu. Ja, i ke pirdu, i ke bej kakën. Edhe bëri 583 milje garë, jo në një ditë normalisht, në një afat kohor të zgjatur, por fitoj sepse u dëton të ditë e natë. Dhe kam përshtypjen duhet t'jenë ata piluriotët. Që me gjitha të frapte dhe me dhenë... Ato që e kanë lënë këshu me dritë me celularin... Syri këtu, njës drek dark. Mirë, atërë një tjetër fakt është që efekti cheerleader ato më jepri një... A! Është ajo servitja që bënë Mateo me Glennin dhe me dhenë që shkuan për të bërë trup dhe i jep a instruktori ato girat roz dhe të gjithë vështirisin për shumë si quna e kanë pas të X-i se u dilte me bisht. Fa! X, po s'pa bo mirë! Jepni një Y me gira roz, gjithmonë, me ca mami. Si ishin emrat e mame? Nuk i them. Nuk i them, emrat e mame, mirë. Ama teta zana. Teta zana. Ndërko që e fundit është që Usain Bolt, kur shkojnë në kinë duke qenë se nuk njifte asë një loj produkti tjetër, se normalisht, si do t'i njifte Usain Bolt, ishte jo, jo, ma, man. Jo, jo. Se edhe i anglisht nuk meret vesht, asë anglisht e kanë atë Gjamaikane. Një taj Manchesteri tjet nuk kupton dhe kupton dhe vetëm chicken nuts. Nuts, nuts, nuts. Nuggets. Nuggets, po, okej. Janë kofshët të pulis, janë ato rëllot të pulis. Vetëm ato ushej kur ishte në Pekin 2008. Më falë dhe, sa fitoj? Po, fjohë të rekorde. A, me ma si qoks. Unë në ushej pa du nga ngrën pulle dhe atë 100 gjithë për ullë. 13 sekonda. Okej, Orinda Huta. Te amo, te amo, në asë si me ua. Animals, animals. Ore, qefi mund të bëndëm. Okej, skin ketchup-i kjo. Ajo tjetra këshu ly me ketchup në kjarë. Shumë e shumëtuar e takë dhe jo. Shumë tje dhe jo. Futja kotë më. E, e ke parasysh, kam thënë që qefi madhë bëndëm. Dhe këtë historina e tregon një 20-ca vjeçare, 28 vjeçare, më duket nga Spanja, mësak nga Valencia, që do martoj, kishe mblet shoqet, do bëm një fesbeqarie, mirë tha burit, mos e te pro, po t'jap leket, mos e te pro me fesne beqaris, okej, tha kjo pa problem, qa do mori me gocat, bëm shakat, bëm takaluj mirë, okej, marin një gjugj. Një gjugj striptist. Një njeri gjugj striptist? Gjugj striptist. Qa mund të bëjt striptist? Tak, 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 bje dera, hape dera. Pap, pap.
hajde. I thon, futet mrena ai, tipi. Pi alkol. Pa luj me Gjuqin. Ha hi ho hop. E? Ha hi. Gjuqi, Gjuqi. Po të lum. U martuan. U martuan ata. Pas 9 muajsh me bashortin që ishte normal, dhe më thonë shkojnë atje, se po mbi dhe telefonin s'na lënë rahato, shkojnë atje, lindë fëmia. Del me ngjyrë. Jo, lindë fëmia. As Gjuqi, as bashorti. Jo, jo, lindë fëmia, i priste me panë një inkubator. Në kavanoz. E përse që fëmia Gjuqi. Ajo është ta mamë zemër, do me thëmë, për fesën e peqaris doja të trathova, të trathoja, jo, po doja të trathoja pak, kupto? Doja të trathoja pak, pak trathoja me Gjuqi. Shumë pak, kavanoz fëmia. Ushtë, ta kam genetika, babi basketbolist, unë 2 metra, tip. Por të smaj mentë. Shë kjo që tharë unë, të trathoja pak, sa tapë, sa dhe Gjuqin. Kështu që? Kjo është... Kujdes ju burra shqiptarë që po na ndiqni me këto festat e beqaris. Po, mos i jepni lek. Malje se festat, megjithëse këtu s'ka striptista Gjuqa, festa, festat e beqaris këtu janë tipit mblidhen në një lokal kështu për sisën e qishë dhe wahaha me njëra tjetër bëjnë foto dhe kaqesh, po. Kjo më kujton tamam atë Barceletën kështu me një kapiten anije se u bë Barcelet komplet. Është e pëlqej se kam thënë një tjetër. Me një kapiten anije i cili ka gruan e tij e cila duke qenë se ai bën udhëtime të gjata e trathon herëherës. Dhe i ka dalë namin gjithë qytetin, nuk ka si t'ja bëj mend, ndërroj qytet po e njëta gjë, ndërroj qytet po e njëta gjë. Ajo nuk përmbahet, kështu që i thotë, di se është mua beti unë të dua, po më trathove dhe njerë, do të pi gjakun, do të vrasë, do të thujen në mes, e kështu. Inë skenon një ikje, gjoja dhe rikthehet gjenë gruan me një Gjuqë. Dhe të për që bëni, qështë kjo? Po ja, mor shpirt, mundohem t'a le pak e pak. E kështu Gjuqi. Pici, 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 kam dhe unë një. Por ti një. Pa, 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 shkojnë dy Gjuqa, kishtë njëni ditë lindjen. Ku të shkojmë, të shkojmë në shpi publike. Okej, shkojmë të dy në shpi publike, paguin lekët atje ke recepcioni, që është ajo gjëja atje. Shkojmë të dy edhe dhomat në gjithë. Futët i pari, e pa ajo Gjuqë kështu, prostituta. Një ta morë, një ta ullë atje, dhe fillon të bom ambet. Po, s'do bëjmë bashkë, i thot ajo Gjuqi, e... Edhe mërzit kjo shkreti, mjes të ashtë, takon Gjuqin tjetër. E Gjuqin tjetër, kallon. Ha, plakët, fut të kofë. Qa ke më? S'mon as i gjoma të thot, kurse ti dhe gjoja gjithë natën. Jepi, thot ajo, jepi, fort, jepi, jepi, fort. Ti e knaqë unë s'mon as i gjo. I këmër palë, thot. E më thot e jepi, s'po hypësha do t'ke krevatë. Isha ndjohë, s'po hypësha do t'ke krevatë. Jepi. Sa të lartë i bëjnë këta krevatët, e marë dreqin, në mbytën me këta krevatët e lartë. Okej, iki me, oh, Empire of the Sun, Walking on a Dream. Isha non, ne. Vaqdojnë se morën telefonën, bro. E Pitbulli, Pitbulli përveç se është një super këngëtar, një super performues. Absolutisht. Je parasysh me... Përveç se është pra një super këngëtar, është dhe një njohës shumë i mirë... I syzeve, një të palë ka gjithë. Jo, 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 është një njohës shumë i mirë jetës, është një analizë dhe një filozof shumë i mirë dhe në faktë kemi dhe gjuar dhe kemi si audio. Në një intervjis shumë serioze që ka dhënë, mund të dëgjoni se çfarë është përgjigjur pyetjes pse. Ja, ja. M'fal, Pitbull, që ne këtë bashkëpunim? Okej, Pitbull, qëfar do t'i thoje gjithë publikut që dhe ndje këtu në 3 atmet? Një sekund, Pitbull, se po më thua keqë mua, një sekund, o Pitbull, po pusho më burë. Rut, m'fal, qëfar i thua atyre që mendojnë se je gay? A një sekund ti, më vla. Qëfar do t'i thoje Bleros këto vëmende i cili po vuan se ka thyrë thojnë e këmbës? Së interesën fare, po t'i të bësë ke qënë... Falimderit ishe knajsi që t'kishim live... Falimderit për... Qeni që lerë nuk ta. Ciao, lerë. Ciao. Ishe një knajsi pra të kishim... Si që dëgjua vetë është
Nesër do kemi Snoop Dogg. Është super analist, pra, një performancë jashtëzakonshme. Megjithatë, kanë nxjerrë një bashkëpunim të ri, dhe është bashkëpunimi, unë kuptoj pse s'u nxjerr diçka solo. Pse ku lexova një status Facebook, si s'po nxjerr më ky Pitbull i tha këngë solo, më buna knaqi sa herë bën vetë kështu. Është performuesi më i dobët të gjitha kohërave. Megjithatë, kësaj here, për t'ju rikthyer pak skaletën se nuk më kujtohet emri, është Visin, është Visin e Niandel, kanë qenë grup dy çuna, kanë bë këngë edhe me Jay-Lo, po kësaj radhe është vetëm Visin, është ndar nga Yandel, është një këngëtar portorikan, portorik smilla. Apo kështu ritme reggaeton, megjithatë për të folur ne më shumë nuk ia vlen. Nuk ia vle fare të flasim, besoj se kjo këngë do të dëgjohet në çdo klub shqiptar, se çdo këngë pit. Po, s'bëhet fjalë. Kështu që shkojmë me këngën. Don't stop rain over me. Kjo puthi është për Bleona Qeretin. E përshëndes dhe dua shumë. Faleminderit që më përfaqëson çdo vend që ti shkon, sepse unë jam shqiptar, edhe rutizmi është shqiptar. Edhe unë jam shqiptar dhe jam shumë i lumtur që ti, jo vetëm mua, po përfaqëson gjyshen time, vllain tim, maman, baban tim, qenin tim. Faleminderit. Ti përfaqëson gjithë. Jo, qenin e përfaqëson qeni i Bleonës. Është i pari qen shqiptar ishte ai? Shikoj, është i pari qen shqiptar. Emrin e avuri John, po atje thret John. Po, është i pari qen shqiptar i cili jeton në vil. Është i pari që shqiptari i cili kur pi kafe nuk vën kështu. Po nuk bëhet pis kur ha ushqim. Është i pari që shqiptari i cili ha me thikë pirun. Është i pari që shqiptari që kur jashtë nxjerr nuk vjen erë. Është i pari që shqiptari që lef anglisht. Oh wahu. Oh wahu wahu wahu. I will bite you. Nise, se nisëm me këtë punën e Bleonës dhe do ta vazhdojmë me këtë punën e Bleonës, bëhet fjalë Bleona do na përfaqësoj në erotizmo. Në Euros of Hollywood është një lam kokrën e namit, kemi gjithë ato 10 që përfaqësohemi nga figura modeste. Vetë tjetra vishet nga koka e deri në kën në Tereza. Po çan në Tereza? Çimpelushi. Më fal, çimpelushi. Po ç'u çimpelushi para Blionair. Lutem, Blionair. Okej. Okay. Tani Bleona Qereti ka marr pjesë te Euros of Hollywood. Po. Po. Dhe Mateo, të lutem, nuk mund ta them unë këtë, se duke qenë se jam shumë emocionuar me gjithë këtë ngjarje, nuk e përballoj dot shpirtërisht, sikur kur jam në vaki. Thuaj ti, Mateo, të lutem. Përveç kësaj që Bleona do na përfaqësoj në Euro of Hollywood, do jetë përfaqësuese e jonë. Bleona ka filluar një debat të fuqishëm mediatik me Kallashin. Kallashi është një femër shumë e famshme, e cila është bërë shumë e famshme në për rrjetet sociale, në për këto klabet. Kallashi që mbaron me i, po se dim se është ajo femra. Bleona i ka thënë Kallashit që jam unë Madonna shqiptare. Kallashi nuk ka gjuajtur akoma për t'ju përgjigjur, sepse ishte status i pari për Bleonën dedikuar Kallashit. Kallashi se zhvajsur. Por këto të dyja nuk e din që ekziston një Madonë shqiptare. Është Madonna e Durrësit, more. Është Madonna, t'lutem, na vjen e konga Madonna, luje çuno, çka ka qenë ajo konga mu. Asi ka qenë ajo Madonna shqiptare. Aq Madonë, more, po edhe Madonna amerikone kishte zili. Ka kopjuar shumë Madonna. Okej, okay, kjo është pra Bleona do na përfaqësoj dhe ka thënë që mundohemi gjithkohës në Amerikë që të përfaqësojmë vlerat e Shqipërisë më së miri dhe të tregojmë kulturën tonë të jashtëzakonshme tek amerikanët. Bles flasim shqip me të shtëpis. Flasim shqip kur hajm dinner and you know, flasim mam i ke bër imam bajalgji? What? Imam bajalgji. Oh. Oh, harrova, ne nuk hajmë imam bajalgji. Okej. Okay. Ndonjë buk me qofte? Buk me qofte? Hamburger. Pa qep, lutem. Okej. Okay. That's nice. So, kjo është kultura jo. Hey! Edhe kështu pra, na ka thënë që ka fol shqip, i ka fol regjisorit, i ka fol të gjithë kameramanëve, i ka fol të gjithë konkurrentëve. Ne jam Shqipëri, ku bi kjo? Ti ti hajtë ta tregoj në Google Earth dhe e kam mësuar. E ke thënë gabim. Pse? I am from Albania. Po pse nuk flet, i thon, I'm from Albania. I'm from Albania, Albania, you know? Çfarë? Ja, kjo është Madonna e vërtet. As Kallashi, as Bleona Qereti, po është Madonna nga Durrësi.
Dhe me këtë këngë ne ikim Alban Skënderaj, mirë se vjen në shpirtin tim. Sa muzike. Ta bëjmë si. Jari janë qani. Ishim sot! Ishim sot! Okej, jemi në fund e emisionit ton. Para se të ikim, gjithmonë duhet përmendim rrjetet tona sociale, të cilat ju ftojmë me dëshirën dhe mirësinë më të madhe që të na ndiqni Med Albania në Facebook, Med Viz Posh Albania Instagram, Med Albania në Twitter, Med.al dhe Med Albania në YouTube. Përveç se rrjetet tona sociale të na shikoni live në Med TV, ne jemi në Med Radio 105.7, shumë e rëndësishme. Ka pafund emisione të mira, çunat e mëngjesit Med Morning, Rudi me Marcelin, Med Traffic, super gallat. Unë biles i gjoj me shumë qef, sepse gjoj pafund gallat nga Më pëlqen Medi. Gjoj me kënaqësi dhe Rudi me Marcelin në Med Traffic. Më pëlqen dokumentaret. Anisa me Viti Nix, muzike mirë nga Renato dhe Andoni etj. Bolli tha emrat se dum tashi. Po. Jemi keq, fund 15 ditçi. Ne do japim çmimin për Anisa Dervishin, e cila kishte goxha listë gjatë për partnerin ideal. Ne u tham një gjë, ajo tha 40 gjëra, por më rëndësishme. Pi një kafe të qetësohesh, e dashur. Pi një gjysmë bëj një. Pi çik të pipi, sepse është nder që jo te pjesa puçës. Ashtu. Hajde të futa deri në vendball. Mund ta shijosh dy frape prafe që janë këto. Dy frape pra për kënaqësinë tënde, ne dëgjohemi, shikohemi dhe argëtohemi prapë nesër në të njëjtin vend. U bën qoftë. Erdhëm, ose u bën qoftë atë. U bën qoftë. Faleminderit.